Vendimi për ndryshimin e hartës gjyqësore ka shkaktuar debat fort mes avokatëve dhe qeverisë së gjyqësorit. Mbrojtësit ligjor artikulojnë tezën se për gjysmimi i numrit të gjykatave u mohon qytetarëve aksesin në drejtësi. Por Florian Kalaja, gjyqtar në apelin e Durrësit, njëkohësisht antar në grupin e punës për hartën e re, pohon se qasja në gjykata nuk mund të perceptohet nisur nga një institucion fizik. Qëllimi nuk është që individi të ketë akses në godinë. Dhe nuk mund konceptohet kështu aksesin drejtësi, nuk mund konceptohet që individi ta ketë afër gjykatën, si godinë, por individi do duhet të ketë mundësi që të marrë shërbimin që ofron gjykata në një shtet të drejtë. Për shembull, në arkivën e gjykatës, sepse arkiva e gjykatës ndodhet aty, qoftë për tërhequr një vendim, qoftë për dorëzuar një memorie, qoftë për dorëzuar një kërkesë. Dhe kjo do të përpunohet nga një staf që aty do të jetë funksional, në secilin prej gjykatave do të ketë zyrat pritjes së individëve. Sa i takon kapaciteteve akomoduese në apelin e Tiranës, ky institucion sipas gjyqtarit Kalaja i përmbush nevojat për akomodimin e gjyqtarëve të apelit. Është marrë mendimi i gjykatës apelit Tiranë për aftësinë dhe kapacitetet që ka për të pritur trupat gjyqësore që pritën të vinë, nëse gjithmonë bëhet realitet harta gjyqësore. Është vlerësuar që është e mundur me godinën që sot ka gjykata e apelit Tiranë të presë trupën gjyqësore të unifikuar të gjyqtarëve të gjykatës apelit në gjithë Shqipërinë. Gjithë kjo proces për rivlerësimin kalimtar gjyqtarëve dhe prokurorëve ka sjellë që kjo organik teorike, 78 gjyqtarë që duhet ketë juridiksioni gjykatave të apelit, është kurrur në një numër shumë fishi më pak se sa ky. Riorganizimi i numrit të gjykatave të apelit sipas gjyqtarit nuk do të thotë se në Shqipëri do të funksionojë një apeli vetëm, pasi do të jenë edhe dy të tjera me juridiksion të posaçëm, gjykata kundër krimit të organizuar dhe gjykata administrative e apelit. Por si ndikon harta e re në dhënien e drejtësisë pas varritje? Akumulimi apo unifikimi i gjykatave të apelit ndër të tjera do të mundsoj që burimet njerëzore, magistratët, menaxhohen në atë lloj mënyre që çështja të mos shkojë, mos bëhet problemi tre institucioneve, por të zgjidhet nga vetë gjykata në një procedurë krejt thjesht administrative, sikurse mund të perceptohet teorikisht që do shtohen kostot, do duhet shikohet se funksionalisht dhe praktikisht ka kostot të tëra që janë marrë parasysh që do të eliminohen përmes kësaj mënyre se si është propozuar nga Këshilli Gjyqësor për të miratuar nga Këshilli Ministrave harta e re gjyqësore. Ngërçi i fundit në drejtësi shkaktuar nga bojkoti i avokatëve nuk duhet të përbëjë një lajm të ri për gjyqtarin. Kur shoh gjithë të reagim, për shembull që do suprimohet gjykatat e apelit që kanë një numër organik në më pak se ka gjyqtar, sa thotë, ti gjithë 10 gjyqtar, dhe shoh të reagim që pse do të suprimohet, kjo është një protestë që duhet ishte bërë në të vërtetë në vitin 2016, jo në vitin 2022. Aktualisht, 6 gjykatat e apelit në Shqipëri janë të mbytura nga dosjet, me një numër prej 28.000 të tillash që presin për t'u shqyrtuar.